أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. داشتم بازن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلندريمي كيوت الله جل شانه صلوات والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم، ati familjes të ndeshme dhe të gjithë atyre të cilët e kanë pasur dhe do ta pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Fillimisht ju falenderoj për ftesën që më kanë dhënë me kënaqësi, domethënë kam marr pjesë sonte, patjetër që jeni një xhamati dalluar me organizimin e juaj, duhet me marr shembull shumë xhamia tjera. Allahu xhaleshanuhu ju shpërbleft me të mira në këtë dynjë dhe në ahiret. Gjithashtu dhe hoxhën e ndërum, Allahu xhaleshanuhu është për bleft, inshallah ju ruan dhe i ne përshëndet në aktivitetet e tija. Ndeshëm vllazën, këto tubime sigurisht se keni ndëgju edhe ma herët, por nuk është asnjëherë tepër mi përmend se tubimet ku mlidhen njerëzit në shtëpinë e Allahu xhaleshanuhu edhe përmendin Allahu xhaleshanuhu, këto tubime janë të veçanta, të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala ka caktu një grup me laqeve që me kërku vende ku përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe Allahu xhaleshanuhu çdo herë e lajmërojnë me laqet kur gjejnë kësi tubimesh. Edhe normal se keni dëgju hadithin, vesh po e përmbledhi se rezultati i tyre tubimeve është se Allahu xhaleshanuhu i fal gjithë ata të cilët prezantojnë tubime ku përmendet Allahu xhaleshanuhu, ku falenderohet Allahu xhaleshanuhu dhe ku mahnohet Allahu xhaleshanuhu. Edhe sonte do të flasim inshallah rreth faljes që kena nevojë me na fal Allahu xhaleshanuhu një kohësisht, me ja ditë vlerën edhe me e ka me kohë faljen edhe knajsinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Prej dhëndive të Allahu xhaleshanuhu është mdhaja, se thotë Allahu xhaleshanuhu wa in ta'uddu ni'met Allahi la tuhsuha, edhe sikur ti numëroni të mira të Allahu xhaleshanuhu, asnjë herë s'do të keni mundësi që ti o gjeni fundin të tyne të mirave duke i numëruar. Mirë po, s'ka dyshim se dhëndia ma e madhe që asnjëherë do të thotë nuk ka kompenzim me asnjëherë me asnjë gjallë, është dhëntia të cilët na ka bo Allahu xhaleshanuhu pjesëtar të fesë islame. Të ndeshëm vllazën, kjo fjalë gati se është bë, do të thotë disi standarde e përmendin, po realisht na nuk ja dim vlerën se çfarë do të thotë jesh pjesëtar i fesë islame apo pjesëtar i udhëzimit islam, se është një krenari e madhe, është një siguri e madhe në jetën tonë që mundohë na sadopak ta praktikojmë rrugën të cilën është i kënaqur Allahu xhaleshanuhu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Na sonde do të plasim inshallah për istigfarin apo fjallën estagfirullahu e tubu i lej shkurtimisht. Ju e dini edhe arabisht edhe shqip që do të thotë kjo fjallë, mirë po t'ja kujtojmë njani tjetër. Me kërku falje të Allahu xhaleshanuhu në dinin islam apo në ummetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka bërë të veçantë. E ka bërë të veçantë edhe të lehtë edhe shumë praktikueshëm. Transmetohet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se nga bani Israilit e kishin pas një gjenerat në kohën e një pejgamberi caktumun, se kush kishte bërë gjëna, vishin me laqet, zbriqin edhe i trukiqin der, o filan, ose ja shkrushin der, ti ki bo filan gjënahin, edhe Allahut ka obligu me shpagu këtë gjëna me filan gjënë. Zakonisht, jonë ditë gjënahet e njënë tjetëri. Allahu xhaleshanuhu me ardhin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si që dini edhe vetë, e ka përsos fejnë islame, e ka mbulu me gjithat mirat me gjdo aspekt. Nuk ja ka cenu nderin as muslimonit devotshëm, po asesi e as ati muslimonit që është ma pak i devotshëm apo thujnë muslimonit me katarë. As njëherë nuk lejohet që një muslimonit me ja zbulut metat e tia, apo me ja qitë në pah gjënahet e tia, apo me ja përmend gabimet e tia,
edhe falje ndaj Allahu Gjeleshanuhu nuk kalon Allahu Gjeleshanuhu person të rrit që mi thonë që shkote filoni apo shkote aji që mi kërku falje Allahu Gjeleshanuhu mes robit edhe të Allahu Gjeleshanuhu për me kërku falje apo për me kërku diçka tjetër nuk kalon dërmjetësim por e kalon derën hap deri në momente që nuk pranohet më duaja e as nuk pranohet më istikfari e ata janë dy momentet e fundit që nuk pranohet asnjëherë kur ta shohim melekun e vdekjes e inshallah Allahu na furnizon me pendim sinqer para se ta shohim melekun e vdekjes edhe kur të lind dielli ka prendon këto janë dy momente që nuk vazhdon më kjo mirësi e Allahut subhanahu wa taala. Si që thame, Allahu Gjeleshanuhu e ka ndëru njeriu në çdo situatë mundshme. Bone gjëna, qofsh besimtari më i mirë, nderi i muslimanit është i ruitur, ashtu si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te Allahu është më lehtë me e prish qafën sesa me e prish zemrën apo nderin e një besimtarit. Deri në këtë gradë ka mallnu Allahu Gjeleshanuhu nderin edhe autoritetin e një besimtarit musliman apo një individ i cili është do thot në ambrellën e islamit përkryer. Të ndeshëm vllazën kur kemi fjalën për kërkimin e faljes ndaj Allahut dhe na duhet të pranojmë një fakt të realitet se na jena rob të Allahut, të cilën mundësia për me gabu është e përditshme. Pagabushmëria i ka met vetëm Allahu dhe i lumi Allah asnjëherë nuk gaban. Gjithashtu pejgambert kanë kenë mbrojtun prej gjunaheve, nuk kanë pas mundësi me gabu. Prej pejgamberve e mrapat gjithë jena të ekspozuar gjunahe ditë dhe natë. Jena sa do të shumë që të mundohë në mëruj, pa tjetër kena me bo një ditë lëshim, apo një qas lëshim, apo kena me bo një gabim, dikush ma shumë, apo dikush ma pas. Këtë ka ditë Allahu Gjeleshanuhu. Pa tjetër se edhe i kështu na dënë Allahu Gjeleshanuhu. Mundet me t'inglu keq kjo fjallë që i thaqë kështu na dënë Allahu. Me gabime? Po, me gabime na dënë Allahu. Po jo me nëjnë gabime tona. Me bo gabime edhe me marë mësim prej aty në gabimeve edhe mu përndu para Allahu Gjeleshanuhu sepse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si kur njerëzit mos kishin bo gjunahe edhe gabime Allahu do të zhdukte atë ümet edhe do të bite një ümet tjetër që i bojnë gabime edhe i përndohen Allahu Gjeleshanuhu. Dere kur është kjo port e hapon që me bo gabime? Sa herë për shembull ndodh njëri me tjetrin me e ramu dikën tjetër apo me e, do të thot, me ja mërzit zemrën dikuj tjetër edhe një herë mund është mi thonë, më falë, dy herë, tri të herë, katër herë, thot, balë marbur, a jetë po, lojna me mua, qka është puna? Ndërsa Allahu Gjeleshanuhu në trajton neve me përgdhelje ndeshëm lazën. Në trajton shumë bukur neve. Si në trajton Allahu Gjeleshanuhu? Ta marim rastin e fjales e stakfirullah. Këtë po anisi me një rëfim që ja ban Nuhu a.s. Allahu Gjeleshanuhu. Është një sure e ka emin Nuh. Ja ka dediku Allahu Gjeleshanuhu një pejgamberit i cili ka jetu shumë gjatë. Edhe ka pas shumë mundime me ymetin e vetë, sepse e ka pas një popull edhe një ymet shumë zorshëm. Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an e paraqet këtë dialog shto. Thot Nuhu a.s. në Kur'an të tilit na e lexojmë për ditë. Kul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Thot Nuhu, o Allah, unë i thash popullit tëm, kërkoni tobe, thoni astaghfirullah te Allahu innahu kana ghaffara, se me të vërtet Allahu është mëkat është falës i madh, mëkat falës i madh. Yursilu as-samaa aleikum midrara. Qërë si vazhdojnë e jeti vlazën dëru. Për shkak që ne i kërkom të ube Allahut dhe i stikfar, thot, jurë si lisë me alejkum i dërara, sepse aj ju hapë qelin edhe ju rëshon bereqet e pasonit madhe. Deshëm vlazën, në mardhonje me njerëzit, nëse dikuj i thu ma ban halal,
nuk është e pritshme ai me durtrokit apo spaku me qeras, me thon am ki kërku halal po. Çe merri 50 euro shka hapesë me zhbo çefi se m'ki kërku halal. Mënyra më e mirë që mundet me thon është ta bëj halal po mos e përsërit mos se mërzin Allah kam zemër. Kurse te Allahu na trajton ndryshe. Kur na i kërkom falje dhe pendim Allahu xhëshanuhu, Allahu na pranon pendimin. Jo vaçkaq, jur si lesema aleikum idrara, i hap qil edhe lëshon bereqet bolekshem, wa jum dit kumbi emuali wa banin, edhe ju jep jetë gjatësi, edhe ju jep pasar së të hajnit. Qërë si në trajton Allahu rëshanuhu, e kam ndigju një rast që doshta edhe pa dashje e figuroj Allahun me një ngjarje që nuk përket as pak me Allahun rëshanuhu. Dikush don me pasqyru faljen e Allahut me një rrëfim apo me një ngjarje që nuk është e denjt për Allahun rëshanuhu. Çka thojnë? Thojnë që ka ken një gjysh apo një bab i cili ka pas një djal të lastum, të lasdrum. E sa herë që ka bëj djali gjinohe, ky baba i vet ka kapë ka ulka i gosht një dras. Edhe dikur ai djalit e ka ngacmua ja pami i ka thon çai të baba, jam të i ti vu gabimet që mas mi haru asti ason. Ky djali ka thon pa ka mundsi mu he këta gozhda? Po, ka mundsi. Si bëhet që ti kur fillosh mërshku në rrug drejt mas mi bëhu mu gabime? U përmisu ky djali, fillaj ky baba mi he gozhdat edhe i tha babs pas ka mit mu as një gozhd të shena rahat. Jo i thët baba, nuk e në rahat, goshtat jon hek, po gjurë në ras kanë me. Këtë ngjarje e kam një gjuhë, por nuk është e denjë për Allahun rëshanuhu. Shife si në trajton neve Allahun rëshanuhu, kur bojmë gabime dhe kur i drejtohmi Allahun rëshanuhu, edhe i pendohmi Allahun rëshanuhu, dhe gjoni se që thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa men tabe, wa amene, wa amila salihan, kush ban pendim, kush ban istigfar, kush thot estagfirullahu e tu bulej, wa amene edhe i beson Allahu rëshanuhu, wa amila salihan edhe ban vebrat mira, ula i ke ju beddilullahu se ji atihim hasenat, jo që të len gjurëm Allahu rëshanuhu, po dhe ta gabime që i ki bo, nëse sinceriteti jo të shti madh, edhe gabimet e tuja të shndron Allahun sevape, ku ka fe mama dhe shtore, ku na trajton Allahu rëshanuhu me kaq përkdhelje, sa që njeriu veç me durt veta mundet mas me gjithë shpetim. Veç me kokëforsin e vet mundet mas me gjithë shpetim, se shpetimi mes nesh edhe Allahu rëshanuhu është shumë i afer. Allahu rëshanuhu neve në donë të falun, neve në donë Allahu rëshanuhu në gjennetet e larta, e Allahu nuk don me e denu as kërken. Të ndeshëm vlazen, thot Ibn Qayyim, një dietar shumë i madh islam, thot, men futi lehu babu stigfar, futi lehu babu nadhim, kush kujt i jepet mundësia me bo istigfar shumë, ati jash njot një bereqet i madh. Tregojnë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thojnë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, si një ndaje, një mexhlis, një ndaje, si kjo e jona, pejgamberi alaihi wasallam thotë estagfirullahu wa tubu li prej 70 deri 100 herë. Vetëm një ndaje, merrem me sa herë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më rreth ditës. Thot Ibn Qayyim gjithashtu, një fjalë tjetër, thotë ai person i cili e përdor shumë istigfarin, thot estagfirullah, estagfirullah, sepse kjo fjalë dhikri, kjo fjalë hyn në dhikrin e Allahut rëshanuhu, është një fjalë e cila nuk do na vdes. Nuk ka rëndësi se në çfarë gjendje të pastrimit je. Je me abdes, je pa abdes, je tu i punu, je ma e shkallët, je tu i vozit, je tu i ecë dikon, sa mundohna me lëshu në i zhurë në për mjetët tona me muzikë, mund na lirisht me thonë me mush gojen tonë, me thonë estagfirullahu e tubu ilej, estagfirullahu e tubu ilej. Thot Ibn Qayyim, kush e përdor shumë këtë fjalë, estagfirullahu e tubu ilej, Allahu xhëleshanuhu ati person, qyre sa fjalë shumë interesante është,
Allahu ati person i jep ato gjona që ai ka nevoj po s'din me ja kërku Allahu Gjeleshanuhu. Kja ndodh shpesh shumë të na. Na kena nevoj shumë, jena shumë të nevojshëm për Allahun Subhanahu wa Taala. Kena nevojat pa numër ta, të cilët shpesh herë harrojmë edhe këtë durmi që për ato nevoje me kërku Allahu Gjeleshanuhu, po dikuj nuk i pret gjuha ma tepër, thot Ibn Kajimi ati personi cili nuk i pret edhe nuk din mi kërku shumë Allahu Gjeleshanuhu, let t'i përkushtohet istighfarit se Allahu ja jep ato gjana që ai ka nevoj edhe nuk din me ja kërku Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ka qenë një shoki pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili ka dit me bo dua mirë. Që ka pas e emën Abdullah ibn Mesudi. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dit shumë me bo dua mirë. Ka arë një beduin, kur një një gjotë të të dë, rritë të i shiku edhe qate për ikzimit. Edhe një dit po i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, kur po të një gjoj ty edhe ibn Mesudin të i bo dua, mu trupi po më drillet, po asë njës po i boj men. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, o ti djalosh i thot, në kalzatët, çka bën duati? Unë zdi kur gja ja Rasulullah thët. Unë thëmë Allahu t'i qaj durët, o Allah ma nëpë gjennetin edhe mruj prej gjennemit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qeshët edhe thët, as unë, as Abdullah Mesudi, kur gja zbojmë dua ma tepër, veç i shtom dhe i fjalë, se një të rrët fjalë stom dhe jena. Edhe na kërkujmë që Allahu Gjeleshanuhu fali me na nëpë. Veç fali me na nëpë. Në momentet më të mira që kur i drejtohemi Allahu Gjeleshanuhu, mendojmë kur thojmë estagfirullah, o Allah na fal, na kërkojmë prej Allahut veç me na i fal gabimet. Po si thamë më në fillim, Allahu nuk e nal bujarsinë vet, veç me kaq, veç me thonë ik se i falem. Jo, a ki kërku falje te Allahu Gjeleshanuhu, Allahu ka me çumë bereqet. A ki kërku falje të Allahu Gjeleshanuhu, Allahu ka me t'i dhanë ato gjanët të cilët ti ke nevoj, po s'din me ja kërku Allahu Gjeleshanuhu, jo vetëm kaq, Allahu Gjeleshanuhu, ati person i cili rrin kontakt me Allahu Gjeleshanuhu, duke i kërku falje Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu ja begaton familjen e ti edhe pasarës të ti. Kjo është një bereqet i madhë të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndeshëm lazen, a mundet dhe njëherë na me mërit në të shkallë që Allahu Gjeleshanuhu mos me na, me mërit në të shkallë që Allahu Gjeleshanuhu me e prek aty ku i dhnohet edhe mos me na pranu as njëherë pëndimin. Djetartë islam thojnë nuk ka shansë me mërit njërju në të shkallë që me thonë Allahu ti personit nuk i pranohet mo pëndimit. Përveç disa djetëvarëve thojnë që nuk i pranohet pendimi i ati personit i cili ban magji, edhe ati personit i cili shan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse nuk ka drejt kërkush nemen pejgamberit mi thonë je i falon, përveç ty në rasteve, edhe nëse dikush bjen në të gratë që me e dëmtu imanin e vetë edhe kthehet edhe pendohet, Allahu Gjeleshanuhu ja pranon pendimin e ti edhe istighfarin e ti. Pejgamberis Allahu Gjeleshanuhu, pejgamberin Ibrahim, e përshkru e wah. Ndeshëm blazen, fjala e wah në gjuhën arabe, është aj personi i cili është të ecë edhe frynë, e pse ka bo këtë, prej lodhjeve edhe prej istighfarit. Ka kërku pendim të Allahu Gjeleshanuhu gati vazhdimisht, sa herë që ka lëshu frym e ka marë frym. Kjo cilësi e përmen Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an. Nuk do të zgjas ma tepër. Lusim Allahu Gjeleshanuhu që të nabaj Allahu Gjeleshanuhu për atyne të cilët jenë të falun edhe të pranum me vepra të mira të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. E lusim Allahu Gjeleshanuhu që të na forcojnë këtë din islam. E lusim Allahu Gjeleshanuhu që të na ruaj neve dhe familjet tona. Ndeshëm vllazën, Allahu Gjeleshanuhu ju shpërblet me të mirën këtë dynjë dhe në ahiret. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.